Përkthyesja dhe producentja Keda Kaceli, e cila ka përkthyer në Itali zhvëllimin e parë të trilogjisë Renault vetëm për me tregu të Atzef Plumit, thotë se po vazhdon punën për përkthimin dhe botimin edhe të dy vëllimeve të tjera të librit, si dhe për ekranizimin e ti. Me zonjën Kaceli, bisedoi korespondentin në Shkodër, Pëllum Sulo. Me gjithë se u largua drejt Italisë 24 vite më parë pas shëmjes së regjimit komunist që burgosi dhe përsekutoi familjen e saj, Keda Kaceli nuk i shkputi lidhjet me Shqipërinë. Përkthyese dhe producente filmash në Itali, ajo prej vitesh punon për përkthimin në gjuhën italiane dhe ekranizimin e veprës së Atzef Plumit. Unë kam përkthy vëllimin e parë të trilogjisë Atzef Plumit, ndërtashti dhe po maroj përkthimin e vëllimit 2 dhe 3, i cili do dali dhe ai me një parathënje shumë të rëndësishme. Po ju thoja pak më parë që jam bë producente kinematografike në Itali dhe dëshira kryesore është dhe kemi fillu punën, jemi në fillimet e takimeve për të kry dhe për filmike, për të bë një kolosal që do të bazohet mbi veprën në Renault për me tregu. Keda thot se vepra Atzef Plumit është Biblia dhimjes shqiptare dhe se njohja me këtë vepër dhe takimet me Atzefin e nxitën drejt rrugës së përkthimit të kësaj vepre mallore. Unë ndërgjegjësova për veprën e Atzefit për Renault vetëm për me tregu në momentin që lexova pjesën kur atë pas torturave çnjërzore e varin për ta medituar tek pema e pjeshkës në oborrin e Zotni Pjetër Çurçis, që ishte kthyr në një burg në qiell të hapun prej partizanëve, prej komunistëve sapo maroi lufta. Dhe Atzefi ishte vetëm një diakon 24 vjeçar. Dhe unë kisha 24 vjeç në atë kohë kur po lexosha veprën e Atzefit, isha rreth 24, dhe thasha ishte një bashkëmoshatar i imi. Si mund të lejoj unë mos ta përcjell këtë vepër, mos të punoj për këtë vepër, si për këtë vujtje? Kjo është Bibla e dhimjes shqiptare. I botuar në Itali me parathënje të Silvio Berlusconit, libri Atzef Plumit Renault për me tregue është promovuar edhe në Senatin italian si një dëshmie për masave të persekucionit komunist në Shqipëri. Keda premton se dhe botimi dy vëllimeve të tjera në italisht do të shoqërohet me parathënje të rëndësishme. Ndërkohë ajo shpreh se takimet me Atzef Plumin janë bërë pjesë e rëndësishme e jetës së saj. Kam shumë kujtime, pa diskutim, po takimi jonë i parë ka qenë takimi që ka ndryshuar totalisht jetën time. Dhe takimi fundit është ai që më la një mungesë që nuk ka asgjë që mund ta mushi, sepse unë kam takuar patër Zefin edhe pak ditë para se ai të ndaje nga jeta në Spitalin Gemelli në Rom. Dhe amanetin që më la ashtu sikur se më shkroi letrën e parë, më tha, bia jeme ta mos u dorëzo kur, sa do që do të jesh vetëm, mundo të gjesh njërës si vetja, me punu për Shqipnin tonë, me punu për drejtën, për të vërtetën, për lirinë, sepse ne dham jetën, edhe s'pam gjo me sy. Me gjitha angazhimet e shumta në Itali, si përkthyese, producente filmash dhe editore, Keda Kaceli është aktive edhe me zbashvujtësve të saj në Shqipëri, të cilët e kanë zgjellur muajt e fundit sekretare të shoqatës antikomuniste të ishte përndjekurve politik të Shqipërisë. Për zërin e Amerikës, Pëllum Sulo.